Udhëzimi numër 51-66 për kriteret e licencimit të agjensive të administrimit kolektiv në kreun 2.1b përcakton se për të licencuar agjensia duhet të depozitojë një ekstrakt nga gjykata i cili ka të përcaktuar gjendjen e regjistrit të saj si OJF dhe se kush janë organet drejtuese të saj si Këshilli, Asambleja dhe Drejtori. Po si ka mundësi që Alba Autor nga vendimi i formës së prerë të apelit i kishte të shfuqizuar organet drejtuese dhe ka kapërcyer këtë parashikim të detyrueshëm ligjor sipas këtij udhëzimi? Edhe nëse agjensia Alba Autor do ta ketë mbajtur të fshehur këtë fakt për Ministrinë e Kulturës, duhet të ishte kjo e fundit që të kërkonte dokumentacionin sipas udhëzimit. Vendimi i gjykatës ka të bëjë me një vetrregullim të brendshëm të shoqatës Alba Autor. Nuk cënon legitimitetin si entitet Alba Autori, që është agjencia administrimit kolektiv. Duhet të konsiderojmë dhe faktin që procesi gjyqësor në Shqipëri ka disa shkallë dhe ky është vendimi i formës prerë. Formës së prerë, por gjithashtu ky vendim është me sa di unë është ankimuar edhe në gjykatën e lartë. Më 6/7/2018, Ministria e Kulturës ka licencuar për herë të parë agjencin Grama, agjencia administrimit kolektiv, që mbron të drejtat e prodhuesve të videogrameve dhe fonogrameve. Bum disponon dokumentat që tregojnë Agjencia Grama ka depozituar dokumentacion për licencim në datë 29/5/2018 në kundërshtim me përcaktimin dhe publikimin e Ministrit të Kulturës thirrje për aplikim në fushën e administrimit kolektiv, i cili përcaktonte si afat të fundit për dorëzimin e aplikimit datën 28 maj 2018. Por a do të shpërndaj lek Grama për producentët duke përmbushur kështu detyrimin dhe qëllimin për cilin u licencua? Pas kalim të ardhurash nga momenti që jeni licencuar deri tani nga Suada tek Grama? Ka pasur një kalim që është një shifër 4 milion lek të vjetra, të cilat ne i kemi thënë Suadës që t'ja u kalojnë përsëri atyre, pasi akoma ne jemi në fazën që nuk kemi bërë detyrat, ne nuk kemi mundësi të shpërndajmë. Sipas dokumenteve që Bum disponon, agjencia Grama jo vetëm që nuk ja ka kthyer këto 4 milion lekë sportelit Suada, por kjo e fundit i ka kaluar Gramës edhe disa pagesa të tjera në datat dhe shumat e mposhtme. Deri në korrik të 2018-s ka ekzistuar një agjenci e cila nuk u licencua dhe më pas kemi një licencim të agjencisë së re. Është marrë një vendim që ish agjencisë AMP t'i kalohet shuma për të cilën ajo ka performuar gjatë 7 muajve të parë të vitit 2018. Ai fond nuk është transferuar akoma në agjencinë AMP. Është marrë vendimin në tetor dhe ka pas afat për të ekzekutuar deri me 30 nëntor 2018-s. Kjo nuk është ekzekutuar.